Kapitulli 32. Shoqërimi i xhenazeve deri në varreza është pjesë e besimit. Ebu Hureira radiallahu anhu tregon se i dërguari Allahut ka thënë: kush shoqëron xhenazen e një muslimani me besim e shpresë tek Allahu dhe shpërblimi i tij, dhe qëndron me të derisa t'i afal namazin e të përfundoj krejt varrimi i saj, atëhera i kthehet me shpërblimin e dy karatëve. Çdo karat është sa mali i Uhudit. Ndërsa ai që fal vetëm namazin e xhenazes dhe largohet para varrimit të saj, atëherë ai kthehet me shpërblimin e një karati.